Të fajsojnë pse nuk flet shqip. Pse du arab? Unë nuk du me vdek me emër arab, du me vdek me emër shqiptar. Nuk është problemi te gjuha arabe, problemi është te islam. Unë sa kom bo do llogari, shkoj deri 6-7 breza dhe më dalin rrojt të krishterë. E disa prej tyre nuk ju pengon as muzika në gjuhën sërbe, mirë po ju pengon Kurani në gjuhën arabe. Pajazit Jashari, themeluesi i lëvizjes anti-islame. Del bashkëpunëtori sërbe, themeluesi i organizatës. Muslimanve nuk ju pengon. Jo muslimanve nuk ka çfarë t'ju intereson. Ka çfarë t'ju intereson. Ne kur e lexojmë Kur'anin i qetësojmë zemrat. Në gjuhën arabe. Ne kur e lexojmë Kur'anin i kënaqim shpirtrat. Në gjuhën arabe. Ne kur e lexojmë Kur'anin udhëzohemi në rrugën e Allahut. Në gjuhën arabe. Pa gjuhë arabe ti s'ki namaz. Pa namaz s'ki kurgjo, s'ki kurgjo.